Krishtlindjet kanë rezervuar një surprizë të veçantë për Ivon Excel dhe bashkëshortin e saj. Këto krishtlindje, familjes së tyre ju shtuar dhe Ruben, vogëlushi, i cili surprizoi mjekët me dëshirën për të jetuar. Excel ishte 20 javësh shtatzën kur mjekët i kërkuan të ndërprisë të shtatzënin, pasi fëmia i saj ishte i prekur nga një sëmundje tepër e rrallë mushkërive dhe gjasat për të jetuar ishin shumë të pakta. Sëmundja CCAM, që ndryshon jetën dhe sikisë i lindur i mushkërive, prek një fëmijë në 10.000 të tillë dhe ka të bëjë me një masë indesh që formohet në mënyrë anormale në mushkëri dhe mund të shkaktojë lindje të parakoshme ose abort. Megjithatë, prindrit e Ruben nuk hoqën dorë prej tij, ai ka lindur dhe i ka surprizuar të gjithë. Mjekët pas ekzaminimit janë shprehur se Ruben ka hedhur poshtë parashikimet e tyre dhe nëpërmjet një operacioni në mushkëri do t'i jap atij një jetë normale si të çdo fëmijë tjetër të moshës së tij.